Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe njëherë kanë dhënë shtysë të re procesit të dialogut të ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Madje ambasadori amerikan në Prishtinë Jeffrey Hovenier ka kërkuar që ky proces të përfundojë me njohje reciproke. Duke folur në një panel të samitit të Ballkanit Perëndimor 2024 në Prishtinë, Hovenier ka përmendur edhe rëndësinë e zbatimit të marrëveshjeve të arritura ndërmjet të dyja vendeve. Kosova duhet së bashku me Serbinë të shtyjë përpara agjendën e tyre. Ka një varg zyrtarësh amerikan që kalojnë shumë kohë për nevojën për zbatimin e plotë nga Kosova, Serbia të obligimeve që i kanë marrë përmes procesit të lehtësuar nga BE-ja. Më lejoni të them se përfundimi i këtij procesi duhet të jetë njohja ndërsjellë mes dy vendeve, sepse diçka më pak se kjo nuk e përmbush këtë vizionin që e kemi për një Evropë të plotë, të lirë, të begatshme dhe në paqe. Ndërkohë, kryeministri i vendit Albin Kurti ka thënë se Kosova nuk ka probleme me serbët lokal, por me Serbinë, e cila sipas tij nuk është distancuar nga regjimi i Miloševićit. Liberation and peace. Problemet që kemi nuk kanë të bëjnë fare me serbët. Problemet që kemi janë me Beogradin që nuk u distancua as nga Miloševiqi i të kaluarës, as nga Putini i së tashmes. Ky është problemi që kemi, është me fqinjen tonë verior, jo si popull, po si regjim, dhe jo as pak me serbët e Kosovës në komunat e veriut të cilët po integrohen. E për ndikimin rus në Ballkanin Perëndimor, ish sekretari i NATO-s ka thënë se Bashkimi Evropian duhet të jetë i gatshëm ndaj çdo kërcënimi. Sot ekziston një rrezik ekzistencial ndaj Perëndimit, duke përfshirë edhe Ballkanin Perëndimor nga sulmi në Ukrainë nga Putini. Ky mbulon të gjithë kontinentin e Evropës dhe palët në këtë konfrontim janë të larta për të gjithë ne. Rusia dhe aleatët e saj si Kina, Irani mund të përdorin teknika të dobësimit të shoqërive tona. Përpos rëndësisë së dialogut në këtë samit është diskutuar edhe për rëndësinë e BE-s që t'i kushtoj vëmendje zgjerimit të Ballkanit Perëndimor. Ish kryeministri i Italisë Matteo Renzi ka thënë se Brukseli duhet të punojë në këtë drejtim. Historia tregoi se është vendimtare të ketë paqe dhe prosperitet dhe siguri. Në këtë kohë siguria është vendimtare për të ardhmen e njerëzimit. Askush nuk do të besonte para 10 vjetëve se sot do të kishte luftë gjithandej. Kur flasim për agresionin e Rusisë në Ukrainë dhe luftën në lindjen e mesme, mirëpo është shumë e rëndësishme që edhe për Evropën sot të kuptojmë rëndësinë dhe rolin e Ballkanit Perëndimor, por edhe Kosovës. Ndryshe në këtë samit është diskutuar edhe për rritjet ekonomike të vendit, ndërsa samitet e ngjashme për Ballkanin Perëndimor janë për të shpeshta ku po diskutohet mundësia e mbrojtjes ndaj çdo tentimi të mundshëm të Rusisë për destabilizimin e rajonit.